Partia Demokratike duket se po kërkon ndërmjetësimin e trupës diplomatike për miratimin e projekt ligjit për artën e re administrative, që dorëzoi sot në kuvend. Për më shumë se një orë gjysmë, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Enkeleda Libeaj, së bashku me 7 deputet të tjerë, pritën në ambientet e kryesisë 8 ambasador të trupës diplomatike, si ambasadori amerikan e Yuri Kim, ambasadori i Bashkimit Evropian, JOSBE-s, Gjermanisë, Francës, Zvicrës dhe Britanisë së Madhe. E në përfundim të takimit, detajet i dha vetë Ali Beaj. Nga takimet që ne i kemi pasur si format, shumë kohë më parë, së bashku me Kuwait, pra me ambasadorët e vendeve kryesore, objekti i takimit ishin të gjitha ato reforma të cilat ne kemi filluar dhe ju kemi ndjekur në parlament, reforma territoriale, reforma zgjedhore dhe çështje të tjera. Takimi i parë i cili do të vazhdojë dhe me takimin e tjera, qoftë këtë format, qoftë edhe në format të tjera. Partnerët ndërkombëtar për reforma të rëndësishme, siç ka ndodhur në të shkuarën, edhe kësaj radhe, është e udhës që të ketë hapësirën e tyre për të njohur dhe për të marrë vlerësimin. Më herët bashkëkryetaria e Komisionit për Reformën Territoriale i kërkoi Partisë Socialiste të miratonte këtë draft në interes të qytetarëve. Depozituam projekt ligjin për miratim. Ky është një projekt ligj që mbron interesat e qytetarëve shqiptar. Jemi munduar që çdo kërkesë e tyre, çdo propozimi i tyre, çdo qasje e tyre se takon drejtës kushtetuese për të vendosur mbi juridiksionin territorial të tyre, të jetë të merret parasysh. Nga 61 bashki sot kemi propozuar 94 numrin total, pra kemi një shtesë prej 33 bashkish. Uroj që t'i thrasin arsyes dhe logjikës dhe interesave qytetarëve shqiptar, deputetët e Partisë Socialiste dhe të miratojmë një reformë për ata, për qytetarët. Nisma e demokratëve për ndryshime në hartën territoriale ka hasur në kundërshtinë e majorancës socialiste, e cila ka kërkuar t'i qëndroj variantit aktual me 61 bashki.